Një burri nga Lituania, mjekët i hoqën nga stomaku më shumë se 1 kg gozhda e vida, raportojnë mediat lokale. Ai kishte nisur të gëlltiste objekte metalike rreth 1 muaj pasi kishte lënë alkolin, tha burime spitalore. Disa nga objektet e nxjerra gjatë ndërhyrjes kirurgjikale në Spitalin Universitar Klaipeda ishin rreth 10 cm të gjata, sipas transmetuesit publik të Lituanisë. Kirurgu e quajti një rast unik. LRT publikoi edhe një foto ku tregohet tryeza kirurgjikale plot me objekte metalike pas operacionit urgjent që zgjati për rreth 3 orë. Burri u dërguan në spital me ambulancë me dhimbje të forta barku. Ai tani raportohet të jetë në gjendje të qëndrueshme dhe po mbahet në vëzhgim.